Një pjesë e madhe e territorit amerikan po përballet me temperatura ekstremisht të ulta pasi kalimit të një suhie të fuqishme dimrore e cila ka shkaktuar pasoja të rënda në jetë njerëzish dhe infrastrukturë. Bilanci paraprak flet për të paktën 38 viktima të shkaktuara nga aksidente rrugore, hipotermi dhe incidente të lidhura drejt për drejt me motin e acartë. Ndër viktima raportohen edhe 3 fëmijë në Teksas, të cilët humbën jetën pasi ranë në një liçen të ngrirë, ndërsa në New York autoritetet konfirmojnë se të paktën 10 persona janë gjetur të pajetë në ambiente të hapura. Kushtet ekstreme kanë goditur veçanërisht shtetet jugore dhe qendrore, zona që zakonisht nuk janë të përgatitura për temperatura kaq të ulta. Stuhia ka sjellë ndërprerje masive të energjisë elektrike deri të martën në mbrëmje. Rreth gjysmë milioni familje dhe biznese mbeten pa energji elektrike. Situata ka krijuar një kaos të vërtetë edhe në transportin ajror. Aeroportet kryesore në Washington, Philadelphia dhe New York kanë pezulluar pjesërisht funksionin, ndërsa që nga e shtuna janë anuluar mbi 22.000 fluturime. Vetëm të dielën u shënua më shumë se 9.000 anulimesh, shifra më e lartë që nga fillimi i pandemisë së COVID-19. Sipas meteorologëve, temperaturat nën zero do të vazhdojnë të mbizotrojnë më shumë shtete veriore deri në fundjavë, ndërsa një sistem i ri i ftohtë që vjen nga Kanadaja pritet të sjellë rreshje të reja shiu dhe bore, kryesisht në bregun lindor të SBA-s. Autoritetet amerikane u bëjnë thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes maksimal, duke paralajmëruar që situata mund të përkeqësohet veçanërisht në zonat më pak të përgatitura për kushte të tilla dimrore.